mendoj që e gjitha kjo që ka ndodhur këto dy ditë, po themi kështu, nuk është se ka ndonjë vlerë realisht. Në kuptim s'ka vlerë. Në kuptimin që për fatin dhe thelbin e ku ndodhet opozita dhe Partia Demokratike. Për mua këto i shoh si taktika, madje as reale, i shoh më shumë taktika mediatike se realiste, me dy palë që pretendojnë logon e Partisë Demokratike. Për shembull, zoti Bylykbashi e di shumë mirë që kryetari i grupit parlamentar Partisë Demokratike zgjidhet nga Këshilli Kombëtar dhe është nën kryetari i partisë. Jo nën kryetar, po. Po, po si mund të jetë një person tjetër që nuk është nën kryetari i partisë? Dhe me sa di unë, kryetari i grupit parlamentar, po, pra ta mbaroj. Me sa di unë, kryetari i grupit parlamentar të ata që përfaqësohen nga zoti Berisha ishte Luciano Boçi. Luciano Boçi. Nuk ishte Egele Dalibej. Pra ti nuk mund të shkarkosh një njeri të cilin nuk e njeh fare, se është absurd. Mirë, Luciano po kandidon për bashkinë e Elbasanit, po e them. Nuk po them që është e drejtë apo e padrejtë, po e them si argument për të arritur te thelbi historisë. Palët nuk e njohin me njëra tjetrën. Diskutojmë kot. Janë dy palë të ndryshme. Në këtë kuptim, thelbi kësaj historie është dhe këtë gjë e zgjidh vetëm gjykata. Thelbi kësaj historie është pse gjykata shqiptare vonoi vendimin për Partinë Demokratike. Ky është debati. Pra si guxon një gjykatë për partinë më të madhe opozitare shqiptare dhe e trajtojnë si një çështje të zakonshme dhe e shtynë, ndërkohë që duhet jetë prioritet kombëtar për çdo gjykatë. Sepse është parti historike, sepse është partia më e madhe opozitare për gjitha arsyet. Kësaj çështje duhet jepë zgjidhje. Shikoj, palët politike kanë interesa politike dhe gjithë secili luan gurt e vet për interesa, nuk kanë punë tjetër politikanë. Po mirë, më fal. Politika ne këtu gjykoj, po bëjmë gjykim moralist. Dakor, mund ta bëjmë gjykimin moralist. Kush ka të drejtë, ka të drejtë. Po, jo, a është trekëmsh, a nuk është trekëmsh. Çështja është që këtë debat tu ka dy thelbe sipas me. E para njëherë kjo parti nuk u bashkua dot, edhe pas 6 marsit. Po mirë, nuk u bë as me fort, as me bashkuar etj. Etj. As me hapur. Le ta themi këtë. Po mirë. Dhe po pra, a janë këto përjashtime të funksionit të bashkimit me që gjithë flasin për këtë bashkim? Nuk ka vlerë, janë taktika. Janë taktika për mbajtur, po nuk e mban dot logon pra Oerla edhe një herë. Juridikisht sot rrogat në PD, ujin, dritat i paguan Gazbardhi. Firmos Gazmend Bardhi, e kupton apo jo? Pra ideja është edhe nëse e shkarkonin Alibej, sipas statutit të Sali Berishës dhe statutit të Lulzim Bashës, po doni ju, kryetarin e grupit dhe zgjidh Këshilli Kombëtar i cili është nën kryetar. Kështu që e gjitha kjo është një psikodram juridike që nuk ka lidhje fare. Nuk ka lidhje juridike fare këtu, ne mund të flasim gjithë ditën. Ta thjeshtojmë. Po nuk ka, po jo, me shumë thjesht nuk ka ku të vejë erdhë, kupton? Jo, dëgjoj. Nuk ka lidhje çështje juridike fare. Janë ca gjëra që duhet. Kjo është çështje juridike vetëm kur të vendosë gjykata. Gjykata zgjidh. Ma dëgjoj pak. Logoja i për të drejtë drejtësisë ka nuk po zgjidh për turpin e drejtësisë shqiptare nuk po zgjidh. Kjo është historia, ne mund të diskutojmë sa duam.